Një ditë pasi Ministria e Infrastrukturës doli me raport preliminar që ura ibrit teknikisht është e gatshme për qarkullim, në teren janë parë lëvizje më të shpeshta, automjeteve të këforit e uleksit e atyre të përhershmeve, karabinierve italian. Gjithsesi janë qytetarët nga jugu që besojnë që kjo urë duhet të hapet. Urat janë bashkim, nuk janë largim, nuk janë urrëtie. Krejt urat në botë duhet më hape, më bashkuen njerëz. Me pas komunikat, me komuniku me zveti. Ndërka që një shqiptar që jeton në pjesën veriore, po thot që edhe fshinjet e ti serb, nuk e kanë problem hapjen e saj. Në bashkë komunikimeve që i kam e ta, e kam fjallën për kuptimin fshinësor që i kam, kur kam misë du me ta, ata më kanë thonë që neve as pak nuk nape nga në hapje e saj, sepse në një farfor me është banale të diskutohet se a duhet të hapet apo jo, sepse nuk është ura vetme që i bashkan shqiptarët dhe serbet, si edhe ata e presin me padërin pashtu, sepse janë të lodhën nga politika dhe presin që të ketë zhvillim në këtë drejtim. Ndërkohë, mbrëmjen e së martës, një takimi paparalajmëruar ndodhi ndërmjet komandantit të KFOR-it Ozgan Ulutash e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Ky mision paqëruajtës, me sa duket, nuk ka arritur të bindet për të ndryshuar qëndrimet për urën, dhe në një përgjigje për Dugagjinin rikonfirmuan gatishmërinë e tyre që të veprojnë ndaj çfarëdo zhvillimi. Rikonfirmojmë se çdo vendim në lidhje me urën mbi lumin Ibër duhet të merret përmes dialogut politik dhe në mënyrë të koordinuar. Në këtë drejtim ne vazhdojmë të mbështesim plotësisht dialogun e ndërmjetësuar nga BE-ja ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Në vesh të shurdhur po shkojnë këto deklarata tek udhëhecit e Kosovës, pasi zëvendës kryeministri dhe krye negociatori Besnik Bislimi shkroi se ata kanë kryer edhe veprimet që u janë kërkuar, po nga ndërmjetësit evropian, dhe nuk ka arsye që ura të mos hapet. Në vizitën e fundit të emisarit Lajçak në Kosovë më 19 qershor, gjatë takimit që e patëm mbi urën e Ibrit, ai deklaroi se nëse Kosova nuk preferon ta diskutojë përsëri këtë çështje në Bruksel, rekomandimi i tij ishte që diskutimet të brendshme me serbët lokal në veri të zhvillohen për të adresuar implikimet e mundshme të sigurisë dhe shqetësimet e tyre lidhur me çështjen. Ndërkohë, një partner i Kuintit shtoi kërkesën për inspektime teknike. Ne i kemi ndjekur të dyja këto rekomandime. Tani BE-ja po e kërcënon Kosovën në rast se ajo zbaton vetë marrëveshjen e ndërmjetësuar nga BE dhe rekomandimet shtesë. Një datë nga ana e qeverisë kur do të nisë çarkullimi i automjeteve mbi urë nuk ka, derisa për këtë folje dhe zëvendës ministri i infrastrukturës Hysen Durmishi, që tha se kur të ketë një datë do të informohet publiku.